Se para pak minutash keni pasur mundësi të përcillni gallatën e radhës të kryeministrit, ku qytetarët e ndershme të thjesht do gjejnë drejtsinë mbas këtyre banditëve, të cilët u shkatrojnë shtëpitë e bëjnë pastaj sikur duan të dëgjojnë. Krimi shumë i rëndë që ka ndodhur, në të cilin drejtësia me regji dhe kapur ka mbyllur syt, ka mbyllur gojën, ka mbyllur zyrat, është besoj momenti më i rëndë që Shqipëria ka parë. Sot në rendin e ditës ju dini që diskutohet edhe një çështje që ka të bëjë me zgjatjen për ca muaj, për ca jave, për ca ditë vettingut, të një drejtësie që praktikisht në vend të ndrinte, të shkëlqente, siç ashtu siç prisnin në 2016 të gjithë qytetarët, të bombarduar dhe nga propaganda, shohin që kjo drejtësi nuk lëviz as për një krim shtetëror në kokën e shtetit shqiptar. A do t'i jap LSI votat për zgjedhjen e mandatit? Dhe besoj që kryesorja, Dashur Ambrozia, është që kemi bëjmë një krim shtetëror dhe ligji sot dhe shtesat sot ju e kuptoni më së miri që janë një farsë pa asnjë vlerë. Sepse i zgjatur, a i shkurtuar vettingu, drejtësia që keni parasyve nuk ka lëvizur, ju s'keni asnjë lajmin më të vogël që shikoni drejtësi që do të ishte do të zbarkonte në zyrat e kuvendit të Shqipërisë, do të shkonte në gjykatën kushtetuese, aq më shumë ju prisni gjykatën kushtetuese që do ndërpriste në sekond gjykimin, do të ndërmerrte kallëzimin e drejtë për drejtë fajtorëve, siç keni parë që edhe në gjyqet më thjeshta në gjykatën më të fundit të rrethit, keni parë që arrestojnë sallat ata që bëjnë dëshmi të rrem. Këtu kemi një kuvend ku faktet tashmë janë të mia, janë vetëm të ndonjërit për juve, por janë të gjithë shqiptarëve e zezan bardh. Manipulimi shtetëror me vulje me firmë është fakt dhe nuk ka ndodhur asnjë gjë. Gjithçka që flitet për reformën e drejtësi, gjithçka që pyesni ju është thjesht dhe vetëm vazhdimi i farsës së radhës së një drejtësie të kapur e të gjithë. E Dashur Ambrozia, unë po flas për drejtësinë, pavarësisht një sistemi tonë që nuk funksionon për që nga presidenti, për ne, për gazetarin që është i syrit dhe që ka qenë një dhunuarit për cilin drejtësia nuk ka bërë asgjë, por përkundërzi është bërë ortak, i cili është rrëmbyer nga civil të paidentifikuar, dhe kjo dhe për këtë gjë dhe për këtë farsë, për krimin shtetëror që nuk ndëshkohet në sytë tuaj dhe nuk bëhet, kjo është kryesore. Gjithçka që diskutohet më është thjesht dhe vetëm farsë për të vazhduar ditët e një drejtësie të kapur e që funksionon vetëm me regjinë e qeverisë së Tiranës. Zotë Vasili, Partia Demokratike me në kurë zotin Bashë do votoj pro. Ju do votoni pro apo kundër? Nuk kam asnjë lidhje me këto që thoni ju dhe për këto forca politike që janë jashtë interesit të vëmendjes time. Vëmendja time është se si trajtohet krimi shtetëror dhe si vepron drejtësia. Përderisa i ka lidhur duart e këmbët, thash për një çështje më të rëndë të pluralizmit shqiptar, mendoni për ata qytetarë thjesht atje se çfarë drejtësi do të marrin. Ata janë dhunuar fizikisht, u është rëmbyer banesë e tyre dhe tashi brenda është një i pacip që bën sikur do të bëj bisedë me ta. Faleminderit shumë.